me ligjërimin e Zotit Rama, që është përgjegjësi individuale, që ne kemi bërë fund drejtësi, ata do të aplikojnë drejtësinë. Se i kaloni kështu këto sikur, po. Jo, jam shumë dakord. Jo se i kalon si gjë të thjeshtë. Më lejo se të preva. Jo se e ka për. Në mënyrë absolute jam dakord me atë që po ndodh me Zotin Veliaj, i cili gjysmat e drejtorëve të përgjegjësia tre janë rrugës, pesë janë arrestuar, pra gjysmat e kabinetit qeveritar po të marrim Zotin Rama. Bashkëpunëtorët më të ngushtë të tij, njerëz që kanë drejtuar fushatën elektorale të tij, super patronazhist, të cilët na pas kanë bërë hotel në Durrës me 15 milionë euro, dhe vetë ministri i turizmit ja thotë ky është investitor strategjik se ngatron me atë Mediterranean, atë që do mbetë ka komend. Ky është kompania krye në 2020-ën, që do ndërtonte këtë në Durrës. Pra këta ditë për diell japin fundet vetes. Dhe prandaj gjykata ka bërë një vlerësim paraprak dhe i ka lënë arrest në Burg. Gjykata, po gjykata ka folur, i ka lënë arrest në Burg. Kjo nuk se është dyshim. Po, do shpallë fajtor ata sepse gjykata i dha arrest në Burg. Po, sa kemi rast me zotëri, dhe Zoti Veliaj, dhe Zoti Veliaj, dhe Zoti ka dhënë papa. Zoti Veliaj, Zoti Veliaj, në momentin që s'ka ndodhur kur kjo në kontinentin evropian, paktën gjysma të drejtorëve të përgjithshëm, ty të bie në rjetën e drejtësisë dhe ti nuk jep dorëshë. Kjo është e patolerueshme, është e pakonceptueshme, sepse minimalisht, minimalisht, minimalisht je i pa afër. Ai flet për votën.